Një 28 vjeçarka humbur jetën si shkak i një aksidenti rrugor. Admir Buhaj, 28 vjeç, nga Postriba, teksa po udhëtonte me një motor ndëroi jetë pasi u përplas nga një makinë në rrugën e Hotit të Ri, pjesë e njësisë Rrethina. Autori i këtij aksidenti me pasojvdekjen ka braktisur makinën në të cilën ndodhej dhe është larguar nga vendi i ngjarjes. Policia ka identifikuar autorin e dyshuar të aksidentit dhe vazhdon puna hetimore për të bërë të mundur gjetjen dhe kapjen e tij. Ka qenë ora 21:30 e mbrëmjes, kur papritur një mjet duke ecur me shpejtësi për disa metra, ka marrë përpara gjithçka që i ka dalë. Fillimisht ka përplasur një makinë tjetër në të cilën kanë qenë duke u futur 5 persona. Fatmirësisht kanë shpëtuar pasi kanë qenë jashtë mjetit, ndërsa është dëmtuar makina. Më pas kjo makinë ka marrë përpara pemët dhe shtyllat e ndriçimit në anë të rrugës, duke e goditur edhe 28 vjeçarin Admir Buhaj që po ecte me motor. Mjeti ka ecur disa metra derisa është përplasur në anë të rrugës, duke lënë të vdekur në vend 28 vjeçarin Admir Buhaj. Menjëherë në vendngjarje ka mbërritur policia vendore e Shkodrës, duke nisur hetimet paraprake për zbardhjen e plotë të këtij aksidenti të ndodhur. Në vendngjarje mbërriti edhe një ambulancë shërbimit kombëtar të urgjencës, por ishte e pamundur për të bërë transportimin e 28 vjeçarit, pasi kishte ndëruar jetë në mënyrë të menjëhershme. Fillimisht policia nuk ka arritur që të identifikojë viktimën dhe pas disa orësh është bërë mundur identifikimi i tij. Nga ana tjetër, autori dyshuar i këtij aksidenti, pasi ka parë ngjarjen e rënd, ka dalë menjëherë nga mjeti që po drejtonte, duke u larguar me shpejtësi. Rruga e fshatit Hoti i Ri vazhdon që të jetë një shqetësim për shkak të shpejtësisë mbi normat e lejuara, por edhe errësirës në rrugë. Edhe më përpara ka padur viktima apo të plagosur rënd në atë aks rrugor.